Ke prish ti, se ti gjujte me borë, me boksat borë. Dy herë. E të tha kujdes me A po i me a? A unë e bona që cena? Po ti vëlla gjeste Po, po, më Jo, ka gjujti dhe Sara qa po shpar një rrëzi? herë. Ke të bo. Do me Ke thonë, të bo. po. Ja, po se kanë qitë. Ke Daj të ma, bo, po ish po. televizori. Ta kanë qitë Pa sha foto. familjen, po ish Nëse televizori. kjo është foto. Kjo është foto. Jo, s'është foto kjo hesh. E ka lëshu pulsi, ekrani. Ja, ja, se në rregull është. Jo, nuk është me prek me touch. Foto be është se shi si vjen, nuk është e Jo, më foto është, po që s'po ishit Foto kishë ka shkollaj që që të me- fuj. Kujdes mikrofonin. Ose prek gjesti. Nuk prishet kjo që ka shkollaj, e di unë. Aha. Gjuje ti me hez aty edhe nuk prishet kjo, se ke e qelikut ke. Kush e gjujti? Ti, Po që të fol pa lidhje, ti more. gjujte vëlla. Ju, më mos fol. Një herë që të në mes, një herë që kne. Ran, o, sa shumë ran kjo qike. Te di që. Ah, gjest. A dhe që për do me të Ma shpi bana si i pagun krejt. Po, po s'është kjo e qëllimshme. Kjo është si pa qëllim. Po, e keni të pru të driloni të prish sene. Çka prishon? Hajde ti e drejlon. Që e televizorin. Haj, që e to fol, kjo është kësishne, kjo nuk është prish kjo. I veç që e ka bon ku me dit naj, naj, që shi thojnë naj farë, që shi thojnë bre ka morë naj farë kësi. Kërcitje, në i plasje. E, jo bre, kresh, kresh. E pra, Na i farë kreshi, plasje, na i farë- do me thënë, na i farë pëlcit çaj sistemi. bie, po. No i madh, a është e vërtet që u prish televizor që jo po të këshyr me kamerën, po pa shakret. Jo, të këshyr me kamera. Po pa shakret u krysani, ja nëse e kom prish edhe që ta vëlla, i kom la durën. Ha? Gjesti. U prish. Kur s'ka dalë kësen këtu? Kuku, bab. Jo, la veç kështu heq. Po ky e, i ka la durt. Shuj? Shuj, shuj? Jo, nal, krejt vlla. Seancë ka. A s'kemi thonë diçka vëlla të madh që ja prishë televizor? Më fal. Më fal, edhe duke. Për qa mi thonë? Jo, më pa çfarë te? Jo, po, pa shakret, u prish, qërë. Kur s'ka, ka nejtë zi qështu kjo? Kur s'ka nejtë zi kjo? Me sa e kom pa një. Ku sa keq, pa televizor, e. Pa qatë shahen.